E nisim me Ariolën. Do të ndajmë një qasë të vështirë me publikun? Do veçoja si qasë të vështirë në jetën time, momentin kur më është dashur që të vijoj mëmsin dhe në të njëjtën kohë të bëj një zgjedhje tepër të rëndësishëm për karrierën time. Djalim ka qenë vetëm 4-5 muajsh në momentin që mua më duhej të konkuroja për specializimet afatgjatë në fushën e mjekësisë. Kisha përmbyllur me sukses ciklin 6 vjeçar, por sigurisht që aspiratat e mia shkonin më tej. Ishte një periudhë e vështirë sepse unë bëra nën për herë të parë, për ne mjekët relativisht në moshë tepër të re, 24 vjeç. Ndërkohë që kjo ishte një eksperiencë të jetë e re, mua më duhet të bëja një zgjidhje që do kushtëzonte vimësinë e jetës sime. Dhe ndoshta kjo zgjidhje ka qenë e ndikuar dhe nga rrethanat familjare, sepse duke pasur dhe bashkëshortin tim po mjek, ndoshta do më duhet që të ruaja atë balancën në familje dhe në marrëdhënie në çift, duke zgjedhur një specialitet i cili do më privonte ndoshta nga disa dëshira të mijat, duke qënë se absolutisht a ishte të jeti ngarkuar, duke bërë turne nate dhe roje, në atë periudhë po thuaj se një herë në dynet. Dhe mua më duhet të zgjidhja një specializim që nuk do më impenjonte shumë me rojet. Pra unë të vazhdoja të rritesha profesionalisht, por të kujdesesha dhe për djalin, të përballoja dhe vështirësit e të qëndrit vetëm këtu. Absolutisht që nuk ka qenë fare e lehtë. Unë jam krenare për specializimin që kam zgjedhur sot. Fillimisht, ëndra ime ka qenë pediatria, dhe u përpoqa të gjeja një të përbashkët duke zgjedhur më pas psikiatrinë e fëmijëve dhe adoleshentëve. Absolutisht që ka qenë sfiduese. Mua më duhet të ndahesha midis familjes, midis specializimit dhe punës, sepse në një farë mënyre na duheshin dhe të ardhurat për të jetuar. Dhe fundja, ky rikthimi ynë gati 10 vjeçar në mjekësinë e përgjithshme dhe më pas specializimin, ka qenë kohë gjatë për t'i privuar vetes mundësinë e të pasurit disa të ardhurat dhe të bërit edhe një punë tjetër përpos specializimit.